Ëndrra ime, thash, është çdo herë ta vizitoj, të shkoj në haxh. Cili është vendi që ti do kishe dashur ta vizitosh? Ëndrra ime, thash, është çdo herë ta vizitoj, të shkoj në haxh. Në Qabe? Po. Ta ka dhënë dikush për ofertë ta mundëson apo jo? Deri tash jo. Askush. Jo. Unë mendoj që këtë surprizën do ta bëjnë brenda vitit dhe jam shumë i bindur. Pasi që e paske me kaq qejf. Dhe besoj. Këtë ëndërr e ke. E kam ëndërr, drejtën ta them. Po jo për veti kisha dasht, për veti po, të kisha dasht edhe për babën tim të kisha. Se baba im ka qenë besimtar deri në pikën e fundit, po kisha pas dëshirë edhe për ata, po pikë së pari, sa ajo është shkon pas mas pari, duhesh të jesh për vete, po pastaj edhe për ata kisha pas dëshirë, po ëndrra ime është kjo. Uroj që Zoti i Madh të ta realizojë këtë ëndërr të madhe, edhe ta vizitosh Qaben. Amin, amin, inshallah. Jam ma se i bindur dhe shpresoj te Zoti që do të ndodhë kjo.